Nesër me fillim në ora 15 në stadiumin e qytetit në Tetov, do të luhet ndeshja futbolistike mes dy klubeve tetovare, Shkëndija dhe Renova, në kuadër të ligës së parë të futbollit të Maqedonisë. Ndeshje kjo e cila në opinion njihet edhe si derbi i qytetit të Tetovës. Muhamet Huseini, futbolisti Renovës, është shprehur optimist për televizionin Koha se në ndeshjen e nesërme nuk do të qëndrojnë duar kryq dhe do të tentojnë të përsërisin rezultatin pozitiv nga ndeshja me Vardarin. Nesër pason derbi i qytetit, është një ndeshje mjaft e vështirë për ne, pasi që do të ndeshemi me Shkëndijën që ka një ekip mjaft cilësor, këtë e treguan edhe në garat europiane. Themi të drejtën, ata janë favorit kryesor, mirë po ne nuk do të dërzohemi, me Vardarin na u dha një shenjë mirë që edhe ne jemi një ekip mjaft i mirë dhe kemi cilësit tona, ne do të japim maksimumin, pastaj rezultati në fund. Shpresoj që do të jetë një ndeshje fairë dhe korrekte dhe në fund le të fitojmë më i mirë. Në ndërkohë nga ekipi i Shkëndijës janë shprehur se do t'japin maksimumin për këtë ndeshje, duke vijuar kështu rezultatet e mira në kampionat dhe në Kupën e Maqedonisë. Artim Polozhani për televizionin Koha është shprehur se ekipi është i gatshëm për ndeshjen e nesërme. Po normalisht ndeshja derbi gjithmonë janë interesante, u mendoj domethënë nuk ka shkas që mos jetë edhe nesër. Normalisht ne kemi një ecuri mjaft pozitive të javën në fundit, kemi 3 ndeshje 3 fitore dhe shpresoj edhe besoj domethënë që të vazhdojmë me këtë ecuri. Na pret një ndeshje normalisht ekipi i Renovës është një ekip kualitativ dhe unë besoj domethënë që duhet të futemi gjithë me 100% tonë domethënë që të kryejmë detyrën. Besoj domethënë që me një angazhim maksimal gjithë futbollistëve ne do të fitojmë 3 pikësh. Edhe të vazhdojmë atë rrugën tonë, domethënë të kampionatit ku dihet, tashmë dihen synimet tona për fitimin e titullit edhe fitimin e Kupës Maqedonisë. Të dy ekipet sot kanë zhvilluar seancat e fundit stërvitore para ndeshjes, ndryshe edhe pse kishte informata se ndeshja do zhvillohet në orët e mbrëmjes në stadiumin e qytetit të Tetovës. Megjithatë, ndeshja nesër zhvillohet në orën 15.